Pse i përmend popullit 97-ën, Rama i kthehet Metës, do e paguan i shtrejnët. Kryeministri Edi Rama i ktheu nga Konispoli përgjigje deklaratës së kreut të shtetit Ilir Meta, i cili disa herë në deklaratën e tij është shprehur i shqetësuar për pluralizmin në vend si pasojë e situatës politike. E kam dëgjuar Metën të thotë se është i shqetësuar për pluralizëm, se cili e di vet a hyn apo nuk hyn për të marrë votën. Ka marrë një vendim të gabuar, nuk i kanë bërë mirë Shqipërisë, por do ta paguajnë shtrejnë. Nuk ka njëri të arsyeshëm që të ka dhënë votën dhe ti t'ja hedhësh mandatin si leckë, pasaj të dalësh rrugëve e të fshihesh me sturmave. Pak nga pak të gjithë shqiptarët, e ndershëm dhe ekstremist demokrat që ushqehen me punë të ndershme, nuk ka për t'i falur këtë pabesi, të braktisësh ata që të kanë dhënë votën. Kjo është pjesë e një plani ogurzi që të rreqë vëmendjen që shkakton ndjenja negative në sytë e miqve, por dhe atyre që nuk na e duan të mirën. Pse ata morën ato përgjimit e shpifura dhe i ruajtën të mbyllura për këtë periudhë? Nëse do kishte fajtor, duheshin dënuar më herët, por politika i ka shfrytëzuar ata shpifërsi për të shpifur shqiptarve dhe ndërkombëtarve Shqipërinë. Pse një opozitë dhe një president përpiqen ta trembin popullin duke përmendur 97-ën? Këta kërkojnë me çdo kusht një konflikt dhe gëzohen kur dalin ato fotot e shëmtuara në bulevardin ku mblidhen këta të paudh. Saliu Iliri Luli Fallxhoria si mund të pranojnë rrugën e Ciapit për tek Kasapi, ndaj bllokojnë negociatat sepse e dinë që atje i pret reforma në drejtësi. Nuk do t'ia di njeri për llakun e Lulit dhe as për filxhanin e Fallxhores. A ja vlen të humbësh mundësinë për të punuar në shtet për gjithë jetën për të shërbyer ëndrave të filxhanit, tha Rama.